sebe jákat. Viseled pak mi majd. Pomíri kipa, ma se këto atmosferë. Je zëshfaqës edhe kjo. Mirë se na erdhët. Përshëndetje. Faleminderit shumë kosovare që ndrem. Faleminderit shumë. Po bëni në fakt shfaqet e tila cilat po adhuruan shumë dhe po pëlqen shumë prej dvegjelve, po ashtu dhe triturve, se shpesh din me qenë shumë atraktive. E kujt ka qenë ideja kosovare? Ideja ka qenë imja, ka qenë se qëndrimi ka qenë valtar në Asamblinë dhe Valëve Kastriotët Ferizaj, para 30 vitev, edhe gjithër ka posprirje në Valzem. Po do në shkullë fillore, gjithër në për programe më kanë marë së kur të parë, në më kanë qitë që kënë Valzo mirë. Tani më bona bashkë me qëndrimin, gjithëherë më thëshin, a, burë e dvaltar, që është valzan. Tani kote fundit më bëshin, është mirë më marrë me diqka, shko ke keni prirje. Tani më mërë si ide, edhe një ditja shpria qëndrimit, për fatë mirë e pranaj, edhe ja fillonëm, dhe pësot të në jetë shumë mirë. Êshtë të jetë shumë mirë. Në fakt, valzimi po arë kur ka qenë, ka qenë këtë vetë, apo vitin e ka idunë? Së bashku kështë? Po, sa di muja kena fillu me maskota. Valzimi por ka qenë të sosë shati Kosovës kena shku. Këtë ma kena kalu shumë mirë, në kanë priti për mirë. Atë ka qenë një ditë lindje një vajzës, edhe kalu në mirë. Atë fakt ka qenë për me lotë gazimi, se është një nisje, po. Një nisje edhe është... Vendi kështë në ashtu që edhe ishë gëzim, edhe latë edhe kanë dita hera pore ju në që mirëm e maskota. Po, që ndrem për ty, si është prit një propozim i til nga Kosovarja? Në fakt, qështë e ke përseptu në momentin e pashtë ka thonë Kosovarja që në nga dita asotme, unë të pak të më pëmendoj që duhet me u shëndru në maskota edhe me i gëzu fëmit. Në maskore, falëndrej zotin, që e kam nuse Kosovarën dhe më jepë këtë të mira gjithëherë. Në shpreje, në shpreje kam bereqeti familjës. Shumë mirë. E koordinon familje shumë mirë dhe i kem tre familjë ku i përshëndesë shumë i dua. Shëndesëm. Amran, Kronin edhe Atikin. I përshëndesim edhe na. Edhe, tash, unë si valtarë në Kastriot, të mund gjithë mund i hareshëm. Së kur jo në klan që jeni këtë rëj, këne programin shumë mirë dhe ju falimderit që naftut, po njemi shumë mirë. Po nashkon rrita mirë, se dy mujë ne i bënë me maskota dhe ardhëm në klan që sova. Këni orë këtë të adini që nga sot të marën e keni. Falimderit shumë, po gjithësia se dhe dita na jetë që më bare mirë. Po. Kur ma shprej Kosovarja, me dë vërtetë, unita e sikletë, pëse së në the ma herët, ku ma... Po. Atëherëshme, sepse të ditë na që bëjmë atmosferë si në Dortmund, si në hingje familjare, edhe shushtin e kësoj edhe jemja gjithëherë në thujnë se ju keni prirë, s'keni bëtë diçka, ku, pse. Këna posto mendime që me bëtë për qifte me valzu, ku të martu, në parës e më martu, për nuk na përqek e këmë i dëdhë. Me thmi më morë, kjo nuk ishte kënash, kur ma shpejt është pa tjetër, që të ditë që na nuk këna me shku vetëm si maskota trupë të ti këmë bo, po kemi me bo edhe atmosferë, ku mundi thëmija me dëvërtit i kënoqër, edhe tash ku po shkujmë gjatë valzimit që i dim thëmijit, ne përbojmë edhe akëtërim me ta, që atmosferë për në mellën i 100% më kënoqë thëmija. Në fakt, një gjësh shumë e bukur, se kemi munges jashtë zakonisht madhe, ndoshta po them për ato eventet ditindjet ose festa tjera që i festojnë fëmijet, që të kemi dy maskota, ose në këtë rast si qeftë, si kurse ju që jeni, edhe shkoni për me zhvillu atrakcionet të ndryshme, duke i arktu fëmijet edhe i botë ljumëtër. Pa tjetër që botë atyre është e madhe, edhe ata mendojnë që pa tjetër nësë shojnë një maskot e shojnë edhe në realitet, ato se po e këthej vetën edhe në fëmini. Qysh pëndije një kur po ishin një fëmijet është zgëzum? Se për shambull ka plet maskota atjera që fëmijet edhe friksohen për i tyre? Po, në karo roste që fëmijet friksu, po në karo 2-3 roste, tira që dojherë janë kanë të ljumëtër, do në me thonë kanë valzu, më në me ndodhë kër e kina kry programin, prap në kanë fëtu hajde, rëni halo, do në me thonë se i kina dhonë dashni edhe janë knaqë. Po, pse pikrish e keni zgjedhë këto veshje, kështo dukeni me këto karaktere? Me dërtit, na i kemë për momentin në në lojë të maskotave. U e falenderoj edhe... Në nëndet lojë të maskotave? Po, për momentin në lojë. Nëndë lojë. E falenderoj Birlandendin pak në kanë ndimum këtë drejtem. Edhe në këto në ditëm shumë mirë. Okej. Edhe Spider-Manin ka kërkesa,
edhe Mickey Mouse-in, edhe... Tash, zakonisht kur ju thrasin në për festat ndryshme, ata kërkojnë se qëfar... maskote. Me qëfar maskote duhet që t'jeni të maskum, jo, po. Atë jetër. Po. Në edhe në bosë, personajë, tani përshkujnë edhe me program, nuk shkujnë atë tash edhe... Tash e lypë një përsëndar të maskutat në shkujme edhe aty, bojmë aktivitet që për një me thëmija kur për ndohet i knoqër edhe prindje dhe ma i knoqër. Tash, kur kemi një event, kemë do musafir nga Maqedonia, që kjo për neve kemë një vëndat shumë i mirë se ne kontaktunë dhe thanë se a do të vini edhe atje, na me shumë knaqësie pranum që më bidale edhe jashtë Kosovës, kjo shumë i mirë. Po, sa fëmijë zakonisht janë në një fest ku do që shkoni? Atë përcaktohet, është fest familjare. Gjelën kemi qenë, janë konë rrëth 50-60 nëjse ka pas të mi dhe të aj. Sa orë performancë? Po, djelën, ne e kena programin 30 minuta. Po, ta është e aj prindi, ka kërku pak ma shumë, se njëherë i kena pritë musafirt me balona. Tani më ka këthi dorkën, tani prapë kur ka orë dhe të embelsira i në konë ashtë të gotin një orë. Po, cili është programi ju i që ofrani? Keni lojët ndryshme të programit, për shambull 30 minuta që do të ketë performancë vetëm një valzim, pasaj një orë, dy orë, tri orë. Në këtë rast nëse rastësish brenda rastësisht brenda festës undrën programi, qëka performoni, jenit përgaditur? Pa tjetën, edhe asë nëllë këpër në shkëm në basë programit, se në të që kemë me program 30 minuta, kur përshkëm aty atmosfera për ndërën. Ndryshon mrena se vorët thëmija të ashti që sheba në atmosferën, ndryshon programi, da me thonë, e kina në programin të unë, po më në të edhe ndryshon. Jeni të përgaditur, do të të në valzime të juja. E mira e kësojna se në valzime që pilujmë na, pilujnë edhe thmit. Mirë po gjatë valzimit, ne një aftonë një lëvizje e bëj, ku ata më jodhën knatësi. Ta shkëpunin e ta të knashtëna dhe ma shumë edhe për deri sa po të falenderon prindin, ma se po kryet, kjo është për neve edhe ma e mirë. Është knatësi shumë e ma dhe mi pa, dveshlit ljumëtër, edhe tritunit se në fest atila besoj që dy pa e lët knoqen, kështu që zdo të thot që shfaqja është vetëm për dveshlit. Jeni, keni kryu ndo një kontakt në rrjetës sociale, për shambull Kosovare dhe që ndrem ose maskota, diqka e til? Shumë mirë që do lëtë e emre, emrin dhe kemi Happy Lala Kids. U iftoj të na bojnë follow në Instagram Happy Lala Kids edhe në Facebook e kem njëjtën Happy Lala Kids. Të hem një dollëm kështu si ide, i bënëm në veshjet edhe muzikën, i bënëm gati. Ta shtu i bo për emën, deshtëm një emër vetëm Happy Kids. Mirë për Kosovores, në familje vetë në rëdimet të Ferizajt, e kanë qujtë për shkak okupimit, se shpjene kanë pasë ofër policisë, lale, se Kosovare të ashtë policijë, problem lale, edhe une i dove në shkollë të mes me njoftu edhe me dashëru edhe pak me gjelozu mës me thirë Kosovare, lale, lale, më kujtu kje, thasha të bojmë, Happy Lala, Happy Lala, kësë. Sa shumë petoj që Kosovare, që ndërë. Po, falim. Edhe une du, po nuk e shpëri. Kjo pak ma. Jo, po e shpëri ba shumë. Shumë mirë, po më vjen që ka që shumë dashni që ndrimi edhe po e shpëri totalisht kështu edhe po e tregon që e është të cvaj kujdes më Kosovarja, se sidomos ndoshtë anë pletroas të burrat në këtë ras din me qenë gogjat rezervume dhe femrat nga një din me qenë ato që e shprejnë shumë a shumë, e po më vjen mirë që sot është e kunder të akurë nga një shambull shumë i mirë për krejt familje. Edhe kjo në kanë dimunive si qeftë, ku përna morën edhe në ahinqit e tyre, se pësimi po është ma ndryshe. Zakonisht në dy shkojmë na 3-4 kemë familjarë që e mormi, po si qipëna i në të pranushëm shumë, edhe për këto i falenderoj edhe diasporën edhe krejtë që përna kontaktojnë. Mos haroj me përmend që Kosovarja dhe qëndrimi mund të keni viza? Për presni, kemi bo një termin, e kemi bo një termin. Okej, prit një terminin pra, inshallah dhe liberalizosh. A, inshallah. Edhe s'keni nevoj për viza pasaj. Që të mund të tëni dhe jashtë vendi, sepse diasporën e kemi shumë të madhe. O, pa tjetë. Zdo të që këto performansa me qenë vetëm për shqiptarë ku do që janë, mund t'jene edhe për popuj të ndryshme, kështë që mund të shkoni në Gjermani, në vendet ndryshme. Uroj shumë që
biznesi ose kjo nism që e keni startu, të shkoj mirë edhe të keni sa më shumë festa. Unë besoj shumë që në këto performanca, me qenë se dy të keni qenë valtore edhe keni prirje për valzimin, besoj shumë që jeni të bu performancat mrekullueshme. Faleminderit shumë prej juve të Klan Kosova dhe stafit ju, me të vërtet edhe pse na informoni me lajme të mira dhe atmosferë si. Ka njerë edhe me të këqija, se s'kemi fajna kur ndodhin gjari. Pa ja, ashtu, po si lajmin e të cilnit besoshëm edhe qpejt, edhe atmosfera është shumë e mirë. Edhe knasia ju në është me të vërtet kur përbohen thmi të lundër dhe të knaqër, për post në e se kemi njësë si biznis, po e mirë është që thmija më ndoj knaqër. Kër thmija kur për ndoj knaqër, ne përshkëm për rritë edhe ma mirë. Të kuptaj. Falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë, knaci shumë e ma dhe, të ishim bashkë këto. Para se me undo, vënoni bilet pak të në t'i vendosim maskotat edhe po ju përshëndes prej studios. Falenderoj shumë. A janë t'njejta, më duket njejta janë maskotat? Ja, vojzë. Vojzë dhe ma është kullisht dashë. Për që ata i në voqë. Se nuk i dalova. Oke, tash po i shumë. Që e po më mërë. A i ndrojna. Oke, pi përshëndes me të gjithë. A jënë të randa se... Jo, une i kapa ma herët kënë... Të randa, ja. Të randa, ja. Për pillim janë shumë të randa. Të randa, ja. Ani ma... Jo, mi latë smoj me vënuunës. Kjo e fort kjo kësëvarja. E te qëndrem? Une... Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit knaci që ju keshe mundeni me dalë me një valzem kështu, tamam si dy maskota. Faleminderit shumë.